Prej vitit 2019, Shqipëria është prekur nga tre kriza, tërmeti, pandemia dhe lufta. Të trija kanë goditur sistemin financiar, duke rritur nevojën për të hedhur më shumë para në infrastrukturë dhe në popullat. Rindërtimi pas vitit 2019 dhe rritja e pakontrolluar e çmimeve në 2022-shin për çdo produkt të mundshëm, krijuan një situatë paqartë për ecurinë e investimeve. Por paraliza preku edhe njerëzit, sidomos ata me të ardhurat e ulta, që fillimisht humbën banesat, më tej u vendosën në karantinë dhe tashmë po blejnë shtrenjt. Ka një fryrje të tepër të shpenzimeve publike, ka një vëmendje shumë të ulët në shpenzimet për mbrojtjen sociale, për të sjellë një lloj krahasimi. Do të thonë shpenzimet për mbrojtjen sociale në Francë apo në Itali janë diku rreth 30% e prodhimit brendshëm bruto, ndërkohë që në Shqipëri ky tregues nuk shkon më shumë se sa 30% e prodhimit brendshëm bruto. Qeveria dhe bashkitë planifikojnë të shpenzojnë në një vit kalendarik, po aq para sa dërgohen nga emigrantët shqiptar. Vlera 1 miliard euro është e përafërt edhe me nivelin e investimeve që sjellin kompanitë e huaja në vend. Por a do të zbatohen afatet e punimeve që shkruhen në tabelat e kantiereve në zhvillim? Sa do të shërbej asfaltimi Shqipërisë periferike që zbrazet çdo ditë dhe asaj të qendrës që zgjerohet në kaos? Kush do të përfitojë nga rrugët e reja, të ndërtuara në kohë apo me vonesë, pavarësisht nga kostot e tyre? Kimi investimit quhet ajo mënyrë për të ulur kostot e transportit dhe për të ndihmuar në lëvizjen sa më të shpejtë dhe sigurt të mjeteve në rrugë. Dy korridoret kryesore që ne kemi në proces, që është korridori 8 që ka filluar punën. Sepse vetë kemi provuar të shkosh nga Tirana deri në Korçë ose nga Elbasani deri në Korçë, ke një trafik të rënduar. Dhe korridori drejtiku janë dy korridore të cilat do të lehtësojnë trafikun dhe duke lehtësuar trafikun, duke shkurtuar kohën e lëvizjes, automatikisht ke shkurtuar kostot në karburant, kostot në konsumin e gomave, të mjetit dhe me të gjitha ke shkurtuar kostën më të madhe që është koha. A mundet të ngecin planet si vitin e kaluar, ku puna ndaloi në shumë kantier të hapur dhe ecuria u bë e paqartë, ngërç, i cili realizoi vetëm 53% të planifikimit. Një vit shumë i vështirë për ekonominë shqiptare, do të jetë një vit shumë i vështirë për familjet e nevojë, do të jetë një vit shumë i vështirë për bizneset. Pse them këtë? Sepse kemi gjithmonë e më tepër shkëputje të ose më saktë kurje të shtresës së mesme. Ata gjithmonë më tepër po largohen nga ky vend, që është një fatkeqësi. Vizioni i qeverisë për të bërë Shqipërinë portën turistike të Mesdheut shfaqet rregullisht në ekranet e saj të propagandës. Numrat në rritje të huajve që vizitojnë vendin ton dhe parullat për të vizituar çdo pikë tërheqëse në pranverë, verë, vjeshtë e dimër, duket sikur e largojnë vëmendjen nga Shqipëria tjetër, e varfër dhe e braktisur. Me këtë projekt, edhe rrugët duhet të jenë të gjera dhe të drejta, por e ardhmja rezervon edhe një ndryshim, i cili është vullosur në rrugën e kombit dhe do të bëhet i zakonshëm në autostradat e reja. Rrugët me pagesë, në mesin e të cilave do të jetë i vendosur një tra, haraçi i të cilit do të vilet për 20 apo 30 vjet nga firmat private.